Ky është horoskopi për ditën e sotme këtu në Gota News. Dashi, do të merrni disa informacione interesante sa i përket profesionit. Një rritje në detyrë ose një shpërblim financiar mund t'ju bëjë ditën më të bukur. Gëzojuni suksesit që e keni arritur me shumë sakrifica. Demi, hidhini me kujdes hapat tuaj për këtë ditë. Vetëm kështu do të arrini që të shmangni ndonjë dështim. Niseni mëngjesin tuaj me energji, pozitivitet dhe dëshirë për sukses. Do të shikoni se do të shpërbleheni. Binjakët, motori juaj është ndezur dhe është gati për nisje. Askush nuk mund t'ju ndaloj që të arrini destinacionin tuaj. Ajo që nevojitet nga ju është pak më shumë kurajo. Mos keni frikë të thoni mendimet tuaja, edhe nëse nuk gjeni mbështetje. Gaforia, nëse toni jetës suaj sociale duket pak monoton, përpiquni të mendoni për disa ide të reja. Dini nga rutina juaj edhe shkoni diku ku nuk keni qenë kur më parë. Do të shikoni se shumë gjëra do të ndryshojnë në jetën tuaj. Luani, ka shumë energji të paqëndrueshme rreth jush dhe kjo mund të shkaktoj disa vonesa në planifikime. Lajmi i mirë është se çfarëdo lloj vonese që ndodh tani është për mirë. Pra, nëse ja lejoni vetes që shkoni me rjedhën, do t'i hapni vetes shumë mundësi të reja. Virgjëresha, lajmi i mirë është se karriera juaj është gati për të marrë një kthesë shumë emocionuese. Lajmi i keq është se mund të kërkoj edhe më shumë kohë. Ju keni dëshmuar me fakte se jeni të aftë për përgjegjësitë që ju kanë dhënë në të kaluarën. Peshorja, kur ishte hera e fundit që ulët dhe patët një reflektim të gjatë me veten tuaj? Duke pasur një bisedë të brendshme, do t'ju bëj shumë mirë tani. Kjo do t'ju ndihmojë të kuptoni disa gjëra që kanë qenë të vështira për ju, veçanërisht në dashuri. Akrepi, sot djalli nuk do të fshihet vetëm në detaje, por edhe në dokumenta. Mbaje këtë mend kur të firmosësh çdo lloj kontrate. Për fat të mirë, ju keni vëmendje të shkëlqyer sa i përket detajeve. Një leximi i dytë duhet të zbulojë të gjitha gabimet. Shigjetari, një gjë është e sigurt sot se nuk do të jeni të mërzitur, por kjo nuk do të thotë domosdoshmërisht se dita jote do të jetë mbushur me aktivitete zbavitse, me projekte tërheqëse ose me aventura interesante. Në dashuri keni nevojë për më shumë nxitje. Britjapi, energjia juaj është jashtëzakonisht e fortë sot dhe vëmendja është në nivelin e duhur. Shfrytëzojeni këtë moment për të realizuar disa projekte që keni në zemër, por nuk keni pasur mundësi për t'i konkretizuar. Ujori, mos u habisni nëse mendja juaj është fokusuar në gjëra të tjerëve dhe nuk ju duken interesante. Është më rëndësishme të bëni gjëra të cilat ju sjellin kënaqësi dhe ju plotësojnë profesionalisht. Në dashuri, jo gjithçka po ecën me ritmet e duhura. Peshqi, sot nuk favorizoni për të nënshkruar kontrata, ndaj shtyeni për një moment tjetër. Sa i përket çështjeve të dashurisë, kërkohet më shumë angazhim nga ana juaj. Në punë mund të përballeni me disa pengesa.